Dhe Ma tre pësa? kishin. Po. I këmora tre dhe cilë pa i kom kejt. E të vesh. A, i mora gjume. I që mu mora bojo, të një me ku ka thmi i përgast. Bojo. Gjume mora? Bojo mora zë pët qyurna pët rejsh pudla. Po gjume se i mora. Bojo nërë, se të po të argatën e pët boj plumë aty. Bojo mora hu. Një ka ojvesh. U tre dhe cilë pa i kom, o lud. Tre dhe cilë i përre përre zë qëmi dhe, hajt. I këmora bojo. Aj, përveç një, o kërë me ta bëj, hajt, loja. Po shka e kije? Po përveç një, o, qasë i sen. Një qasë i sen. O, përbër. Që ku t'il shuva aty në tuk, meri. Mira, hëpni. Hëtë përbër. Këta me se komel shuva flarigonin. Ani hajtë më zonë, po, më zonë, që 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 të kje? Jo, jo. O, ma mirë mësë me dikë, me në rrënë dhe nejtë ditë. Watch out! Mark the location. Po ta unë greqë i kujtë e banesa, s'ka me një kujtë e banesa. Që përë, nga, ka të ndërë? Ka mërë flerë. A e të rajta? Kush mërë, që shpo dje morë me thonë ashtë dhe? Që për këtë ka flerë? Po dje morë se ajo e rranë, ajo e ka për klikime. A një gotu, po, hajde ma shvejtë. Qa me po? Me gju flarigonin, a? E dhe? Po mos po ma merni ju, se ju i një hajna. Po, pa, shok, mu, që i kom, si marë? A ma merë? Ta marë. Mi me që mjëm. Hajde.